Ej, o goce, na thuj fije, cila nga çunat pëlqen? Po ashtu e pa Mateon. Po, po, Po sytë ti tuaja je te syrin Mateo. qorti, Po, syrin po, qor, jo, aman jo. të keqe. Sa hyri dje e pash që u ul aty në një pozicion që të shifte sytë e Mateos, e pash që i holli sytë Mateos dhe Mateo asaj. Tu mos me më ulti, se tu jam. Tu s'du. Jo, ri nga ana këtej sa s'do të jem afër me ty të keqe. Kujdes. Po me qe, apo thras, unë jeni ju të dy. Fare. Unë Jeni ju të dy duke e ngritur zërin këtu dhe unë që Po prapë pse po po ju e mbaj ngritur këtu. zërin unë? Ti mua me 5 minuta që më Për pe. Selinc, dhe je për një histori roze, do zoti ta jep dikush. Okej. Rogertin e prisja që do ishte situata siç ishte. Do ti çfarë do? E marr, nuk e dua. Ti je E shokuar. marr, vetëm nuk e dua. shtrat. S'futem në shtrat. Jam për kujdes. Se di pse kam përshtypjen sikur kjo e di sa e njeh njërin diku. Dje ke krevati që të bëm më Jo, jo, prime, prime. Rogerti, Miri, po pra. Isha përgatitur për më shumë sulm. Sa jo, o ka ardhë për ta bërë shoqe Selinit, o ka ardhë për t'ra Selinin. Lene mos i jep muhabet, se bëhen dy Selina bashkë. Dua të bëj eksperiencën time me ta. Dua t'i shikoj, do më thënë. Thuje si ishte situata kafës, a e ke thënë ndonjëherë për Kenc? Nuk ka nevojë më jep llogari, jo, Rogert. Besoj. Ky po mundoj të futi spica nga hiçi për një Vesh një situatë që sekond. s'ka ndodhur dhe ti po të kishe interes do Vazhdo, më Thjesht do të kapet, nuk e di çfarë i bëri boom nga unë dje, a e friksoi diçka apo çfarë. Sa si problem me të pëlqy Mateo, vetëm bat paktën bëj e vërtet. Jena më duket pak e kontraktuar. Miss Paqja në përbot po sulmon një femër tjetër për operacionet që ka bërë vet. Wow! Kujdes se të bie fasha e Miss Paqes. Ti a the se nuk i ke të bëme. Mu më tha po të vinë mollzat. Jo, thash po të fluturoj, thash Po mos të qesh shumë fluturoj? se po të fluturojnë Më mirë mollzat. akoma. Maska kur do të bie nuk e di se si do jesh, po Kena kështu ke vetëm një gjë që të tradhton, nuk të lidhet zëri me figurën. E ke parasysh? Është njësoj si të shohësh i valle popullore me muzikë tekno, kështu je ti. Ti po tregon atë që ti do të tregosh, jo atë që ti je. Edhe. Në qoftë se naj kush më pyet ndaj gjë, them shkoni pyetni Edisën se ajo din çdo gjë për mua. Përshëndes se tash që jam këtu me Mateon dhe dua ta shoh Mateon të hëngër buk, okay? U, po shyqyr moj motër, shyqyr që të lindi dëshira për e gjë me bë me Mateon. Ajo është duke mbajtur këtë lojë me Mateon, tërhiqe mos e kut. Një shërben Mateo që të ketë një lojë këtu brenda. Mateo, po për kena për shembull në qoftë se çef ty duke fol me mua dhe me mua e ka një si Unë po them ti rri bot sa pyetje, Jo, jo, po jam ik me gocë kurioze. pyetje. Po ty s'ty më, kur të kem Ha. pyetje për atë, do ja bëj. Po ka thënë e sem xheloze. Momenti që ju të dy eskaloni, s'ka nevojë me ma than fare, unë ty ta vej X-in se ti për mu. Keni për ta parë që do vazhdoj sulmet. Por unë jam gati. Në këtë mënyrë mund të tregoj dhe kush është Brikena e vërtet. O Brikena, e di që në Elbasan nuk i kanë qef nuset kaq ekstravagante? Se do na vish dhe nuse në Elbasan. Në Elbasan nuk i kanë qef nuset kaq ekstravagante, a në Prime hyri me veç këtu i kishin mbulu. Ardhë me u mirë me mu, po që është ra grop mas grope, den ecë rëk në grop. Del pi grope, ë, në grop. Me ty e talli, me bet 500. Po ti shif tall veten, po jo mua. Është vetëm fillimi. Edhe qesh mirë kush qesh i fundit.